emocione, dhe më thonë, hagjia që ajo ka e familjes, aja kanis, dhe më thonë, dhe me të vërtet shpesher, dhe më thonë, janë antarët e familjes tonë, janë shumë, shumë sekret. E presin atë notë me gëzim, po edhe shumë, qësh, ku të afruat ajo notë, si do mos java e mëronë. I vrejnë me të vërtet gjdo antarët e familjes, dhe qësh, të emocionum, në heshtje. Ma në ciklat. Ja të ka e thamë që ka keni mëra. A ti në se mu më dohë të qështë të ati. Për gjo heqë. Po nuk ishe letë me po, valojnë jo. E që vë thotë kjo, ku ti ishe si shikus, ndoshta me në kajerë, ndikon edhe ma shumë. Se e dinë se e ki janë tërë të familjës dhe me thonë vla, por që ato ti ndohë nuk ki që ka bënë. Tu është më përbalë për këtë sanë. E që ajo është tu të amalë, dhe me thonë, a ju ka e për emocionet, i ka mësu, nuk është që jënë kunë për me hi edhe onë në bëks, po tash e kam po që me të vërtit më ka hi në gjak, e kom shumë në qef, edhe nuk kanë qefë më përzi me kunë me dy meme, se kom vendos. Nëse ju boksera, kina i talent fshiur, që a e kështë po vetën diçka tjetë që kështë mujtë me konë shumë i mirë? E këngëtar hiq. Aktor? Aktor, për shemëll po. Unë kam qenë edhe futbol, edhe futbolin ka shku. Të më thonë, qaj përket sportit, kështu shumë jam kut më shtish e gjoj vetin. Së po vjen moderator, për shemëll, këna? Më fëtani. Hajde po, njësim një emision e në kasë për boksin, ati qka. Kërëmi të këpjesa o boksit, jënë do regula strikte me sajt jone, a po kete lo ashe mi respektu dietat, ushqimet, gogja fështirë më duke të kështu, apo? Cilat e në ato që veç ndoshta e ke mas problemi me i respektu? Mu ma mërmene në përgjësi boksia shqiptarë, ne kemi edhe hen pak matronë. Ushqime tradicionale, hetë se i kutash, ka? Mos hapli! Bashkë flinë, dhe ishte me thonë, une si du mos bashkë flinë, kom shumë qefë. Po, me të vërtit, këto është data e caktume, dhe e pi vjetit një qëllim, edhe mundona që gjatë përgaditjev, me majtë djetë, mu është qy shëndosh, edhe që kanë bjenë mas shumë t'i zërë është, sokat i kom shumë qefë, ata duhet gjithë që është video në nëshë. Po, duhet me i largua, po? Me pi shumë. Cëllat ushqime preferohen ma shumë? Së në është adhone pak për me i në djetë, me marë qa djetën e juj? Salat, do më thonë për me pi oj, mishtë bardhë, këtu e nëshim, orez. Si djetat normale, pra, që nga? Veç që... Qëto i di, po veç për respektaj? Veç e kje dhe më plan, për shamu natje, mas ditje, pejpromje, janë edhe oraret, dhe kur pejpromje më hongër. A është një periode gjatë kohore, kur du ta për shamu nesër e ki ndeshjen, 2-3 ditë ma heret e mbonë, atë kemë programin e ushqimit, atë do të kejtë vitën. Ja, qa që letë, nuk vësaj që është. Ja, me kohë me kohën 3 dit. Me marë të uj. Me kohën 3 dit i shkohën shumë letë. Ti kësha kërë flisë. Po, bashkë. Të më vitën fli. Ja, kjo është kome të vërtit ashtë më barë, se une e kome edhe pak për natyre dhe me thonë që i mojnë kilat, adi nuk është që shtoj shumë. Ka shumë buksjarë që shtojnë shumë kila, të shqibjene dhe një hek a pete kanë shumë mazarë. One, farëndirë për i zojë, kom për natyre, pak e moj thujat i vinë e trupit. Edhe, po, që është do tjetë, do të më shqime në vërtit shumë mirë për në fundë fundit, me kunë edhe i përgaditëm fizikisht.